Kontributi i tij nuk mungoi për skuadrën që u shpall kampion në Zvicër. Donat Rudhani në sezonin e parë e arriti kulmin në Superligën Zvicrane me skuadrën e Young Boys. E për suksesin ai foli ekskluzivisht për Klan Kosova. Kjo është arsyeja dhe më thonë për cilën ku marrë dhe këtu Young Boys për titoj. Edhe në sezonin e parë e arriti më bo kampion. Ishte shumë e rëndësishme për mu. Rudhani flet edhe për sezonin e zhvilluar në aspektin personal. Nuk kom pas minutajën në tarnë e burë, po në gjithë sësi kom vazhdu gjithë herë me punuar, me tregu kualitetin tim. Momentit kër më ka dhonë rastit dhe më thonë me lujt, gjithmonë kom pru diqka teren fush, diqka pak ma, me thonë pak një energji. Përveç Rudhanit, kampion me skuadrën nga Berni është shpallur edhe Kastrioti Imeri. Ai flet për raportin që ka me futbolistin tjetër kosovar. Po, me Kastrioti ndashtimi është më shumë e mirë. Edhe ai domethënë si shqiptar, ne e dimë që na shqiptar se kem shumë kuçi, jemi gjithmonë njëjtë, jemi mirë. Edhe Kastrioti është shumë djalë i mirë, lojtar shumë i mirë. Futbolisti i lindur në Kamenic shpreson që sukseset e tij të vijojnë edhe me kombëtarën e Kosovës. Kemi dyja jo shumë të lehta dhe në lojat këtira me Romaninë edhe me Vlerësinë në lojat. Nuk dhe në lojat shetë, po shpesojnë në vetet fitore. Futbolisti 24 vjeçar me kombëtarën Dardane ka zhvilluar në ndeshje duke shënuar 2 gola.